kronologjike, prandaj edhe jam një farë dokumentaristi dhe nuk është e rastit sigurisht që jam autori 33 veprave publicistike dokumentare. Ju edhe jeni dokumentaristi, dokumentuesi i shumë gjarjeve dhe edhe një periudhë edhe goxha të gjatë e shumë të lavdishme të kombit shqiptar në rrugën e tij drejt lirisë. Dhe pikrisht këtu donim të dilnim. Sa filma dokumentar ka realizuar Nusret Plana? Nëse them që Nusret Plana i ka realizuar këta filma, se këto libra, se këto ekspozita, besoj që nuk kam qenë shumë i sinqert për ju, sepse krejt këto që thash, 33 vepra publicistike dokumentare, 22 filma dokumentare, 10 libra dhe 5 ekspozita, të gjitha këto i kam realizuar bashkë me bashkëluftëtarët e mi, me shokët dhe miqtë e mi, me të gjitha ata që e kanë ndeshë çlirimin e Kosovës dhe bashkimin e trojëve shqiptare. Profesor Plana, ne jemi miqë, sigurisht ne jemi ka herë, po më vjen mirë t'ju thrasë profesor Plana, se keni realizuar synimin tua jetësor që e kishit filluar që ka herë, që nga mësusja që ju kishtë mësuar. Pikrisht. Cilët janë filmat dokumentar me emra që i ka realizuar Nusret Plana? T'ju them të drejtë. I mbajnë mend? Po, sigurisht i mbajnë mend, por të gjithë nuk do t'ju them, sepse janë shumë, edhe nuk do t'ju marrë shumë kohë, sepse keni kohën e qmuar, por për 22 filmave, me gjithate do t'i veqoj disa për i tyre, si që do t'i veqoj edhe disa për i librave, të cilët vërtet kanë bërë një jehon, jo vetëm në arenën vendore, por edhe të ndërkëmtare, por me gjithë të javlen të veqojmë dy prej atyre filmave të cilët janë edhe fitus të festivaleve, të qmime ndërkëmtare, e njëri prej atyre filmave, pikrisht filmi i parë, është pas 2000 vjetës rrugëtim, skenarin dhe regjine ka bërë regjisori i njohur i yni, intelektuali i Mirfilt, ishi burgosur politik, shokimi i burgjeve, Esat Breshori, dhe një falenderim, gjithsesi shkon për këtë film edhe bashkëproducentit, si më kam qenë edhe bashkëproducent edhe autor, Sejdi Recepit nga Gjermania, e përshëndesim me një duart rokiti. Sepse ai ka financuar me njëherë pas luftës, ka ardhë dhe më ka thirë Sejdia, ai decidivisht më tha, Nusret është një dhuratë e madhe që na ke shpëtuar nga lufta, sepse e dim që ende kemi kontribuar edhe në liri, dhe cila është kërkesa jote. Unë i thash, dua ta dokumentoj me një film autentik dokumentar, sepse kemi edhe incizimet shumëta që kemi bërë me shokët, sidomos me Gazi Mendelshonin, me bashkëluftëtarin tim, dhe thash është kënaqësi e madhe që popullit tonë të shumëvujtur t'ja paraqesim me një film dokumentar me 30-40 minuta, një pjesë të asaj, një pjesë të vogël të asaj tragedie të madhe që e kishë përjetuar populli ynë në fund luftën në vitit 1998-99, dhe vërtet e realizuam me një përkushtim të jashtëzakonshëm, dhe ai çmim fitoi, ai festival fitoi, domethënë në festivalin ndërkombëtar, filmi dokumentar, filmi fitoi çmimin e publikut në Prishtinë dhe në një konkurrencë jashtëzakonisht të madhe të filmave edhe të huaj edhe vendor, por nuk ishte suksesi vetëm këtu. Por ky film mori pjesë edhe në njërin prej festivaleve ndërkombëtare të filmeve dokumentare në Belgjikë, përkatësisht në Bruksel, dhe aty ka hyrë edhe në rrethën e ngushtë të tre filmeve më të mirë. Por fatkesia që pikrisht në komisionin që e bënte përzgjedhjen e filmeve më të mirë, fatkesisht edhe aty qillon një serb dhe e eliminon nga festivali filmi, por megjithatë filmi ka arritë të shfaqet në shumë qendra evropiane dhe botërore. Në rrethën e ngushtë të treve, do të ishte i treti në funksion. Sigurisht, i treti. Filmi tjetër? Filmi tjetër që e ka fituar edhe çmimin special në festivalin ndërkombëtar të filmeve dokumentar në vitin 2006 në Prishtinë, është filmi Gjeneralet e Haradinajve. Domethënë, edhe ky është fitues i çmimit ndërkombëtar. Pastaj kam bërë edhe për Agim Bardzanelin, film dokumentar, komandantin tim, kam bërë edhe për luftetarin emblematik të UÇK-s, i cili është luftetari pari vrarë, domethënë në prit nga Udba Serbe, nga me huk është një nga luftetarët emblematik, një nga veprimtarët e devotshëm e shquar të çështjes kombëtare, i cili është vrarë në moshën 34 vjeçare, dhe për atë burr, për atë patriot emblematik, kam bërë film dokumentar
pastaj kam bërë edhe për shpendin, shpendi ka qenë pseudonimi i Bastricanovlit nga Marefci i Prishtinës edhe i ka qenë një luftetar i jashtëzakonshëm, shqiponi me flatra, ka dhe një kontribut jashtëzakonshëm dhe fatkesia që është vrarë pikrisht në qershor të vitit 99 pas mbarimit të luftës. Edhe shumë filmet e tjerë për nën Ajshe Gërvallën, kam bërë film dokumentar, pastaj edhe shumë të tjerë, për të cilë nuk do të thoja shumë, sepse do të na duheshin orë të tëra të komentojmë filmet. Athene, Zotri Plana, ne do të ndjekim disa sekuencat nga filmat tuaj dokumentar që ne kemi bërë një farloj kolazhi. E ndjekim bashkë. Kemi ndjekur diçka nga plot filmat tuaj dokumentar. Nuk mund të pyetet prindi cilët fëmijë veçon, por megjithatë cilët nga librat tuaj do të veçonit në spektaklin ton, në emisionin ton tuaj Odon. Keni të drejtë ndaj që edhe në këtë rast të veçojmë diçka dhe sigurisht se kushtimisht po them nuk do t'ju hyja në hak librave të tjerë, kur i veçoj dy prej librave të mia, këtë e dinë edhe studentët e mi, për cilat libra jo rradh ju flas edhe atyre. Në momentet saktuara, është libri im Terrori i Serbisë pushtuese mbi shqiptarët, i cili është sajuar në katër gjuhë, shqip, anglisht, gjermanisht, frangjisht, dhe i cili libër më njëherë pas promovimit i është dërguar dhuratë tribunalit ndërkombëtar të gjykatës së Hagës, përkatësisht ish kryeprokurorës së gjykatës ndërkombëtare të Hagës, Karla del Pontes, dhe ky libër ka bërë një jehon të jashtë zakonshme në mbar opinion në Evropian dhe botëror, sepse biblioteka shtetërore e arkivave të Bajernit të Gjermanisë me njëherë ka fut në internet. Prandaj, për rëndësine veçantë të këti libri, fletë edhe fakti që këj libri është fut në internet edhe nga Gjermant, edhe nga Amerikant, edhe nga Francest, edhe nga Italiant, edhe nga Austriak, edhe nga Zvicrant. Dhe lirisht mund të themi që është një libër i përgatitur në mënyrë perfekte, sepse aty janë kontribus një numër i madh i njerëzve, i profesorëve të universiteteve tonë, profesorëve eminent, janë dikun 2-13 profesorë që janë antarë të redaksisë së këtij libri. Pastaj është edhe i famshmi simboli i rezistencës sonë kombëtare, Adem Demasi, të cilin e përshëndesim gjithsesi. Dhe vetë fakti që ky libër ka rrugtuar në shumë qendrat e Evropës dhe vazhdon të rrugtoj, dhe më thonë po bën një rrugtim maratonik të promovimit të ti, dhe kur e them para këti auditoriumi shumë të respektuar dhe studentëve të mi që ky libër ka arrit të promovohet madje edhe në Polonin e largët, në Austri, në Norvegji, në Suedi, në Itali, në Zvicër, në Gjermani, dhe do të vazhdoj edhe më tutje. Pastaj po, përveç këtij libri, e vlen sigurisht të veçoj edhe librin tim të doktoraturës, të quajtur Intervenimi NATO-s në Kosovë, të cilin e kam përgatitur dhe e kam promovuar në dy verzione. Në vitin 2009, përkatësisht 2010, e kam promovuar në verzionin shqip, ndërkaq në vitin 2019 e kam promovuar pikrisht për datën 24 marsit, domethënë për vjetorin e intervenimit të NATO-s në Kosovë. Dhe ja vlen t'i themi opinionit që ai libër është i veçantë me vetë faktin se recenzent të ati libri në verzionin anglisht i kam tre emra shumë të njohur të botës amerikane. Njërin për tyre, recenzent kryesor, e kam ambasadorin amerikan, mikun më të madhë shqiptarve, William Boker. Përshëndetje. Pastaj e kam tre recenzenti kam amerikan. Recenzenti dytë është dekani i Universitetit Amerikan të Kosovës, Christopher Hall, dhe recenzenti e tretë
një profesoresh eminente Universitetit Amerikan të Kosovës, e historisë moderne bashkohore, Gjulli Norgard. I përshëndesim të tretë. Bashkë me librin tuaj, me libra tuaj, me filmat tuaj dokumentar, në përbot ka rrugtuar edhe ekspozita juaj, cila ka zhuar këshërin e dokumentimit real të asaj çfarë ka ndodhur, unë gjithmonë tham në rrugën drejt lirisë me kombin shqiptar, po sidomos me masakrat dhe krimet që ka bërë pushtuesi okupatori armiku ynë. Sa ekspozita ka realizuar në Sirtlana, ku janë prezentuar ato? Synimi imi gjithmonë ka qenë që gjithat tmerr, gjithat terror, gjithat barbari, gjithat mizori që i ka bërë, i kanë bërë regjimit pushtuese, të vazhdueshëm me serbe, mbi shqiptarët, t'ja pasqyroj, t'ja dokumentoj në mënyrë transparente, botërisht opinionit evropian dhe botëror, sepse nuk kam qenë shumë në zërë, them kushtimisht, t'i tregoj popullit tim se çka kem vujt, sepse e dim, tha mirë gjithë, por insistimi im ka qenë që edhe ekspozita, edhe filmat, edhe librat, të përkthehen shpaku në disa gjuhë botërore, e sidomos në anglishte. Dhe sidomos ekspozita, Gjenocidi Serb në Kosovë, ka has një mirëpritje të jashtë zakonshme të opinion evropian. Dhe fillimisht e kam pas promovuar në Prishtinë, ku atë botë jemi përplas bukur shumë me unë mikun, me unë mikovit, sepse nuk në lejonin ta të fashim dhe të bëjmë publik atë ekspozit, por insistimi i simbolit rezistencë sonë këmëtara dëmë dhe moqit dhe i profesor doktor Hakif Bajramit që jam shumë mirë njës që më kanë ndihmuar në finalizim në këti libri, por edhe insistimi im e kemi promovuar në Prishtinë, pas Prishtinës kemi shkuar në Tiranë, me njëherë në vitin 2000 në Muzeun Historik të Tiranës dhe aty ka pas mija vizitorë, kanë qenë më te përse 40 përfaqësues të diplomacive të huaja dhe aty e ka marrë jehon, dhe më hanë efekti dhe rëndësia e kësa ekspozite, dhe duke e parë këtë efekt, unë kam rrëktuar dhe dëshira ime ka qenë që kjo ekspozit, kjo liber terrori Serbisë pushtuese mbi shqiptarët dhe filmi dokumentar pas 2000 vjetësh rrëktim që janë tri vepra organikisht të lidhura njëra me tjetërin dhe të cilat kudo që shkojnë dhe kudo që shfaqen shkaktojnë tërmet të opinioni evropian dhe botëror, sepse e dokumentojnë, e argumentojnë, katë tërciprisht gjenocidin serbë në Kosovë. Dhe për derisa, qëllimi im final është, për derisa të mos ullet Serbia në bankën e zezë, në tribunalin ndërkombëtar të gjykatës Hagës, për krimet, për barbarit, për gjenocidin serbë mbi shqiptarët, prej vitit 1824 deri në vitin 1999, stërnipi i planës së Toplicës së përgjakur në Sirtlana nuk do të ndalet së rrëktuar. Të gjitha këto vepra, profesor i nderuar, janë ndjek nga një audiencë shumë e madhe, mbi të gjitha ajo edhe ndërkombëtare, ku njerëz të shquar kanë dhënë edhe impresionet e tyre, dhe ne në vazhdim do të ndjekim pak sekonda disa impresione të njerëzve të mëdhej të Evropës për përshtypjet e tyre për krimtarin tuaj. E ndjekim bashkë. Mirë, shkoj me dorë trokitje se e kemi ndjekë. Dhe veç edhe diska duat, që të një farë, në kontest të kësaj teme. Ndjej një knasësi të veçantë gjithmonë kur jam në mesin e studentave të mi, sepse që nga viti 2008 jam profesor i dy universiteteve tona të shkëlqyeshme, të Universitetit Prishtinës dhe Universitetit AABR Invest, dhe këta janë dëshmitartë më të mirë, të mundshëm, që gjdo ligjëratë, gati gjdo ligjëratë të mundshme, nuk harroj që spaku 5 minuta t'ju spjegoj, t'ju them diçka nga e luftë titanike, e luftëtarve tanë të lirisë, për dëshmorë dhe martirë të kombit tonë, dhe është fatmirësi e madhe që të gjithë studentët e mi me një korreshtje të madhe më ndëgjojnë kur flasë për këtë temë, sepse e di që kam bërgjë të jashtëzakonshëm, të flasë për ata djemë dhe për ato vajza, të cilët janë kryesorë mëritorë që ne jemi edhe në këtë amfiteatër ka që të bukur. Profesor, duke parë
për kushtimin tuaj të pafund për dokumentimin dhe për nxjerrjen e shesh të luftës reale për lirinë e Kosovës, të krajatave të këtij kombi, të krimeve që ka bërë armiku barbar mbi atë. Sigurisht se ndjehem mirë, ndjehem të gjithë mirë ata që i dëgjojnë këto dhe duhet të jemi afër jush më shumë në këtë drejtim, sepse edhe unë mendoj që akoma nuk është nxjerrë përqindja e duhur e lavdis se luftës e ushtrisë së lavdishme që lirimtare të Kosovës. Por, më intereson, pas tërë kësaj që dëgjoj për jush, ju kanë mundur ndo njëherë emocionet në luftë, në jetë, në... është një pyetje mjaft interesante. Në luftë jo, së më kanë mundur emocionet asnjëherë. Dhe për që ditë zotit, njëherë krejtë më kanë tradhuar emocionet. Dhe atë hiç më largë se vitin që e lam, të pas, dhe më hënë në fund të vitit 2019, kur më thiri, më ftoj në njërin nga emisionet, respektivisht spektaklet festive të oksigenit, i nderuar dhe shumë i respektuar Besim Dina, më ftoj të jem mësafir pjesëmarrës, më të e për si kroshki dasë mësë festive të natës së mbrëmi së vitit të ri, po, aty më ftoj dhe aty për herë të parë më kanë mundur dhe më kanë tradhuar emocionet kur më përshëndeti Besimi me ju flet Kosova e lirë, por i tër publiku u qonë këmbë, por asaj valli i prinë tifozët kuqezi dhe për një moment më kaplun emocionet dhe më përshëndetën të gjithë në këmbë, edhe orkestra dhe publiku dhe krejt, dhe më përshëndetën radhëze me dy këngë. Gjamadani, Via Via, është Kosova, është Shqipëria dhe Marshi Uqykës. Dhe kur e pash tër sallën e këmbë, dhe për një herë më kaplun emocionit dhe më dalin parasyve shokët e mi të vrarë, thash o zëtë, sa keqë që nuk janë prezent në këtë salë,